Eurodeputetja greke Eva Kaili, e cila akuzohet për korrupsion në hetimin për të ashtuquajturin Katargate, doli këtë të premte nga burgu Haren i Brukselit, pasi ndaj saj u ndryshua masa e sigurisë në arresh shtëpie. Nga burgu ajo u dërgua në apartamentin e saj që ndodhet pranë godinës së Parlamentit Europian. Derisa të zhvillohet gjyqja, saj do t'i duhet të qëndroj brenda ambienteve të banesës, ndërsa do të jetë detyruar të mbaj një byzylyk për gjurmim elektronik. I me bi më pret, jam shumë e lumtur që po bashkoj me të, ju tha ajo gazetarve pranë banesës duke ju referuar së bijës dyvjeçare. Duke folur fillimisht në greqisht, pastaj në anglisht, Kaili tha se avokatët e saj do të vijonin luftën me vendosmëri. Kaili, 44 vjeçë, dikur folse lajmesh dhe ish presidente e Parlamentit Europian, është bërë fytyra publike e skandalit të korrupsionit që tronditi politikën europiane. Para se të lirohej, u mbajt për 4 muaj në paraburgim. Edhe i fejuari dhe partneri i saj është vënë në akuzë dhe është liruar nga mjediset e paraburgimit. Dy persona të tjerë të përfshirë në çështje eurodeputeti belg Mark Tarabella dhe ish eurodeputeti italian Pier Antonio Panzeri janë aktualisht nën arrest shtëpie dhe mbajnë dhe ata byzylyk elektronik. Hetimi ndaj tyre është përqendruar tek përpjekjet e pretenduara të ndërmarra nga Katari dhe Maroku për të blerë ndikim në Parlamentin Europian, siç ishin edhe tentativat për të reduktuar kritikat për të dhënat e respektimit të drejtave të punës, siç ishin edhe tentativat për të reduktuar kritikat për të dhënat e respektimit të drejtave të punës në Katar para zhvillimit të Kupës së Botës në 2021-shin. Dy vendet mohojnë të kenë bërë ndonjë gjë të gabuar, ashtu siç mohojnë edhe Kaili dhe Tarabella. Panzeri ndërkohë ka njoftuar përmes avokatëve të tij se ka arritur një marrëveshje me hetuesit dhe ka rrëfyer rolin në organizimin e pagesave të korrupsionit për një rrjet figurash politike. Kaili dhe Panzeri ishin mes katër të dyshuarve, banesat e të cilëve u bastisën vitin e shkuar dhe ku gjet një shumë totale prej 1.5 milion eurosh. Tarabella ndërkohë u ndalua në muajin e shkurt pasi Panzeri pretendoi se i kishte dhënë para. Ndërkohë, një tjetër i dyshuar, eurodeputeti italian Andrea Cozzolino, po mbahet nën arrest shtëpie në Itali dhe po lufton për të kundërshtuar ekstradimin e tij në Belgjik.